Operatori i sistemit të shpërndarjes së energjisë elektrike do të përfundojë ditën e nesërme riparimin e shtyllës së hedhur në erë vetëm 6 ditë më parë në fshatin Budull në afërsi të Fushë-Krujës. Për këtë shkak, ose të njofton se do të jetë detyruar të ndërpresë energjinë elektrike nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 24 të mbrëmjes. Disa prej qarqeve që do të kenë kufizimet e energjisë elektrike do të jenë ato të Durrësit, Thierrit, Kavajës, Gjirokastrës, Ballshit dhe Vlorës. Në këtë lajmërim shkruhet se OST-ja, duke kërkuar mirëkuptimin e qytetarëve të këtyre zonave, bën të ditur se specialistët do të punojnë sa më shpejt që të jetë e mundur për riparimin plotësisht të kësaj shtylle të dëmtuar. Shtylla e tensionit të lartë 220 kV u hodh në erë më 30 dhjetor dhe për të ka patur disa arrestime nga policia të disa autorëve të dyshuar, por deri tani ende nuk dihen autorët dhe motivet që çuan në këtë ngjarje, vetëm një ditë para natës së ndrimit të viteve. Megjithatë, në sajt të punës së specialistëve të shpërndarjes së energjisë elektrike mbrëmjen e vitit të ri, energjia elektrike nuk mungoi në asnjë prej familjeve të duhur.